Kombëtarja shqiptare vijon përgatitjet në Antalja për ndeshje miqësore me Turqinë që do të luhet ditën e hënë. Është një ndeshje të cilën futbollistët kuqezi e konsiderojnë si të vështirë dhe pse nuk është zyrtare dhe që do të kërkojnë ta fitojnë. Sigurisht në radhë parë jam i kënaqur që grumbullohem sërish pasi kohë të gjatë kombëtare. Është kënaqësi gjithmonë të rikthesh dhe të veshësh fanellën kuqezi. Besoj që gjatë kësaj jave jam përgatitur mirë dhe kam dhënë maksimumin dhe shpresoj që ditë në nesërme të kemë një pjesë minutazhi. E dim që për ballë kemi kundërshtar të fortë, por kjo nuk do të thotë që ne do të hyjmë për të marrë barazime apo për të humbur. Do hyjmë të marrim maksimumin, të japim më të mirën tonë dhe pse jo, dalim në fitore. Frederik Veseli deklaroi se skuadra kuqezi duhet të tregojë shumë kujdes në përballje me Turqinë, ndërkohë që pranoi se këtë radhë koha e patur në dispozicioni ka ndihmuar futbollistët që të forcohen si grup. Është një ndeshje shumë e rëndësishme, domethënë kemi pasur një javë komplet për me përgatit ndeshjen. Nuk besoj se ekzistojnë ndeshje të miqësore, domethënë do ta japim maksimumin për me bërë sa më mirë. Grumbullimet të kaluara kemi pas pak kohë për stërvitje dhe këtë javë kemi bërë mjaft punë të mirë. Besoj se jemi bashkuar edhe si grup